Asnjë njerë në tokë bukës nuk e qasë. Ai unë asaljen nuk qasë, një rob në tokë. Një qasë. Asja është tokësor. Në tamë të vukël. Po, mi. A kështë? Kuzë unë asnjë. Oke. Vesh mua. O, jo, e shpanorën, falë. Sa më fija me arrejë. Kusht ta ka njitë këtë më falë, se s'para ke thonë falë. Mos ta ka njitë në një këtu, bërna i banorë. Vetëm Kastrioti ti e kate si. Mëse shprej ma, hiq fare. Një banor ja re. Ani, mirë. Banor ja re ka shprej e treja, po. Sko pun, ku gjo. Po, de. Që si e tja jo më e mira? Shkoja jo. Ku shkoja jo? Sfitoje? Jo. Shne, drejtë rrugës udhëtimit për fitore. Qa boni, va, ki kështu? E hupi kontrolë. Devioj? Ko një asë që më shtimu me devijoj, majnë. Unë devijoj, veç kështu, kur mi këtë runi për dishka që unë e du. A mo për kështu një asë këtës... Këthej e tapet i zhvanorja. Me bilet këthimi. Me bilet... Bukën e kime pa shtetë që... Që e po që nga po dalë? Je po në shabë i ka? Që më po mirë më ka lirë. Shumë. Aj, ne ma të cigarë? Vesh më nëjë, vesh më pasë që. Aska i përse. Po, se... Se më kanë tjetër njëri më ke bo. A më flokë vesh di shka më jo bo. Së ta shtë të kësha thonë pak një kopë një pjesë. Që shumë si ka të rinë që ka Kopa me disë, një shupa dhe të një të forën, një ndru parë. Okej. Po se rinë shumë të jetë pasë në këtyrë, ma më në shkë në përë. Ok, grime. Me që e pak, do grime. Sa më jo bo, a më i mi ko opë. Kretë. Po në isin që... Ma, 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 se për... Një herë në jetë, jo se më prishë, sa më jo po, Am don ti mu, bo nu i sincert, ni her nu jet, am ke sa vensu. Bo nu i sincert, me treko drejt, mo, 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 orb, se zbona stof mi prapt. Me do arti sku. Erdi e shpanorja! E shpanorja! Sapu! Ua! Super auto bja! A ma keni po fistonin e koq? Co, minja? Shumë këmë qef me sile, me sile, me sile. E kuptushme? A më fond ma shkaduane, jo shkaduane të jetër. Normal. Normal, gjithë për vete, zoti për gjithë. Mos falë tja. Mos falë. Hec mos falë. Hec. A jetë unë një. Jo falë, falë. Bibi kecë. Masë i ke prej flokët e ke ndreq mjekërën, mësë me ta prishet. Këmë vëdhe si zë djeli, s'majë më nështë. Ja, tete, ma. Lartë, fa, në stratosferë. Në shtratë me si zë djeli. Stratë e gjithë. Ja, e këbosë. Të shi këtë t'i këtë. Po fanë si da, apë shi për qafim? Fanë si t'atë që një dhe autograf? Hajde. Hajde. Pa do ma ja për shtash, më të zhjetë. Po mëre, hajde. Po t'i qurë në së ndëvija të... Qërë ta këmë bëha të sanë? Qëmë bëha? Bëllu më nëva me trujt, po më prejke. Me kape? Me pashtetë. Mëse vitë. Kjo i qëtë me testenës, o? Jo, më s'ki në vojmë, asë që hajtë të afshi. Po në shta gjësë më në di që i qëtë me testenës me kape? Në gjithë në gjithë shumë shpejtë. Së njënë. Edhe me testenës në direkë. Këmë dorën, që marë ato hapë.
ecit me test enes kë. Ku hime, ku dole, ku... Po, dhe. Ku meti. Po kjo është prej të kje që se dhe me dhunë. Ndikimi për qafimet. Ndikaj për qafimi, e prishi antenen. Unë sinjali dhe të me një kërku nga fillimin është. Normal. Një ti gresha. E di, është emër shumë i bukur ti gresh. O... Atë pëlqen me thirr këtu ti gresh. Vemi apo? Jo, po më shkel... Atë pëlqen me thënë ti gresh. Që është dush bethërëm? Si. Kjo është... Pseudonim këtu. Zerëm be? Tigresh. Që është tekson kë? Tigresh, ka më bukur tigri. Tigri është mashkull, dhe ti. Tigresh. Ne se unë jam të më mashkull se të mashkull, dhe që... Tigresh. Oke, unë jam tigresa. Nuk jam ezbanore, jam tigresa. A kuptove? Sono io pupa. Sono io pupa. Shmi qatë cikë këto. Pano i sinqert, një hen një jet. E kanë që këtë kongë në partë? Që ta? Une, përshime nga meshkujt këtu, nga meshkujt, se unë jam mashkull vetë. Vlerësoj, dhe më thëmë, në pamje, keni një herë pa diskutim. Harroje. Pa, diskutim si arret mendjen se... Jo, se duke arret mendjen sytat, sinqerisht. Keni edhe pak që është barni. Ndërsa me shkujt e tje, i rujt zoti, i respektoj, i du fort. I rujt zoti. I rujt zoti. Sepse, e kuptën se shfaqesh, unë e ti, ore, di që, tipi, unë ta kam thënë, kam qenë ati pa, kam qenë 3-4 ditë e para, që kam thënë? Keno, disa luft do kesh jashtë i lënë. Shka me pas? Do ketë luft. Sa? Nga fancat. Po dhe fancat që mdojnë mu, se këta ne dojnë sa betë me. Po. Ti gresh mo, hajde! Apo? Ti gresh? Jo, sa e gare. Se je i mirë t'i vetë për me dojë, s'ki nevoj me najtë me kërkon për me dojë t'i kështë. Unë se marë, për zotë në mundë, më bëjt qefi me që rrimi t'u. A se marë asë për të vipë. Më qefi më bëjt edhe mua, më në shkët me e jo. Me minë që më shku për para, jo. Jo, mëre, po veç kështë të përkëtë. Se da? Kom pashin pa pasken, kom simpatizu, kena njoft, kom pëlqy, që shkojnë këto punë, që anë dërta një këtu jemi, të shofëm që amun... Ta këshirë mi shkamu. Po në ashtu, po në ashtu. Unë do kisha dëshirë të tash, dhe më thëmë...